Unë e kuptoj plotësisht se stresi është vetëm frikë. Unë e lë tërë frikën të shkojë. Unë jam në paqë. Unë jam person fizikisht i sigurt. Liria nga stresi është e drejtë e imja hyjnore. Unë e lë tërë tensionin të shkojë. Unë e përdori frymarrjen time për të relaksuar. Unë marë frymë thellësisht dhe paqësisht. Unë e ndjej se si relaksohen muskujt e mi. Unë i lejoj organet e mia të relaksohen. Unë i lejoj sytë e mi të relaksohen. Unë relaksoj qafën time dhe të gjithë muskujt e qafës ime. Unë lë tensionin të shkojnë nga supet e mia. Unë rrjedh me jetën lehtësisht dhe pa mundime. Unë punoj në atmosferë të dashur. Unë kam marrëdhënie të mrekullueshme me shefin tim. Mua më çmojnë lart në punë. Unë e bëj punën që më pëlqen ta bëj. Unë jam person i Zoti. Unë mund të trajtoj gjithçka që vjen rrugës sime. Unë kam vullnet të mësoj. Sa më shumë që mësoj, aq më shumë rritem. Unë ndihem çdo ditë e më i sigurt. Unë jam person i balancuar dhe i përqendruar. Unë e shprehë krijueshmërinë time. Unë e pranoj unikalitetin tim. Unë kam vullnet të ndryshoj. Unë jam në procesin e ndryshimeve pozitive. Unë jam personi përmbushur thellësisht me çdo gjë që e bëj. Unë i besoj vetës. Unë i besoj procesit të jetës. Unë e deklaroj pronësinë mbi fuqinë time. Unë jam rehat me financat e mia. Unë jam person gjithmonë i aftë të paguaj faturat e mia me kohë. Unë jam duke bërë gjithmonë më të mirën që mundem. Unë ndihem person i sigurt kur i shpreh ndjenjat e mia. Unë jam në paqë shpirtërore. Unë jam person i rrethuar nga siguria. Unë jetoj në botë të sigurt, paqësore e të dashur. Jeta është e thjeshtë dhe e lehtë për mua. Unë e lë tërë frikën dhe dyshimin të shkojë.
unë e lë tër urrëtitjen dhe xhelozin të shkojë. Unë e lë tër dhimbjen të shkojë. Unë i lë të gjitha pritjet të shkojnë. Unë jam person emocionalisht i balancuar. Unë jam gjak ftoht. Unë i afali vetës dhe të tjerëve. Mua ma keni falur. Unë e lë tër fajin të shkojë. Unë e lë tër fajësimin e të tjerëve të shkojë. Unë kam besim në veten. Unë jam rehat me njerëzit. Unë e përjetoj dashurin kudo që shkoj. Unë e shoh jetën me sy pozitiv. Unë e shoh vetëm të mirën të të tjerët. Unë krijoj botë pa stres për veten. Unë i lë tër frikat e fëmijërisë të shkojnë. Unë jam person i sigurt dhe i rritur. Unë jam prind i këndshëm e i dashur për fëmijën tim të brendshëm. Të gjitha marrëdhëniet e mia janë harmonike. Unë jam person i hapur dhe pranues ndaj gjithë të mirës. Të rjeta më do dhe më përkra mua. Çdo gjë është në rregull në botën time. Çdo gjë është në rregull në botën time. Të lutem dije se dashuria dhe përkraja ime janë me ty derisa lëviz për gat rrugës tënde, ka një jetë shëndetshme, e gëzueshme dhe e dashur. Të dua.